për të nderuar veprën, mendimin dhe emrin e profesor Gramoz Pashkos. Fondacioni për Liri Ekonomike ka dhënë çmimin Pashko 2014. Bashkëshortja të ndjerit i adërzoi këtë çmim njërit prej studentëve të fundit të profesor Pashkos. Janë dhënë edhe dekorata nga presidenti i Republikës, të cilat nuk e kanë vlerën e këtij çmimi. Biles deri aty kanë arritur sa presidenti nuk ka ardhur vetë ta japi dekoratën. Kjo ishte një nga gjërat më të bukura dhe ai do e vlerësonte shumë. Çmimin e ka përshëndetur edhe politikani Spartak Ngjela, që e vlerësoi si një fatkesi për vendin faktin që Pashko nuk morë drejtimin e Partisë Demokratike apo postin e guvernatorit në 94-ën. Ishte fatkeqësi që në Partinë Demokratike nuk e mori dot drejtimin Pashko. Po e morën disa ignorantë që nuk dinin asgjë, por shkatruan Shqipërinë që siç e keni kanë katandisa. Në 94 mund ta kishën bërë guvernator. Të se bënë, këta kishë asin të ngëtë. Si pas drejtorit ekzekutiv të Fondacionit për Liri Ekonomike, Besart Kadia, bështetja financiare e çmimit Pashko do të jetë $10,000 për punimin shkencor më të mirë me frumëzim liberal.